e opozitës reale dhe instalimin e një opozite fasad që i bën fresk dhe shërbime këti regjimi dhe po kështu ju e dini që vetëm pak ditë më parë u ndryshua në mënyrë të njanshme rregulloria e kuvendit. Si pas këtyre ndryshimeve, deputet tani mund të preshtohen deri në 2 muaj, që është një tjetër akt antikushtetues që synon pikrisht pra azgjësimin e opozitarizmit në parlament edhe në vend. Dhe që shkel në mënyrë flagrante një sër të drejtash që i garanton deputetit kushtetuta dhe ligji dhe praktikisht e pezullon deputetin nga detyra. Këto ndryshime e kthejnë edhe më të rregulloren e kuvendit në një mjet arbitrar në duart e majorancës për të ndëshkuar deputet opozitës dhe për të eliminuar praktikisht përfaqësimin e saj në parlament. Njëkohësisht edhe ndryshimet që u bën në ligjin për organizimin e komisioneve hetimore synojnë në këtë drejtim për të minuar më tej llogaridhënien, transparencën dhe parlamentarizmin. Ky bllokim i komisioneve hetimore është tregues i qartë i frikës thellë që majoranca ka ndaj llogaridhënies dhe transparencës, sepse është e zhytur thellë në një korrupsion galopant.